Bajram Selimaj, 68 vjeçar, është lindur e rritur në Skivjan. Ka disa vite që e shef fshatin me rrugë të zbrazëta. Ai e mban mend vendlindjen e tij të mbushur me njerëz që punonin tokën e kishte shumë gjallëri. Shumica e banorëve jetojnë jashtë shtetit dhe emigrimi është rritur në mas të madhe, thot ai. Në Skivjan i kishin mas 450 familje. Po fatkeqësisht prej tyre 200 janë pa banueshme. Ose nëse kthehen dhe nga shkolla në fillimet e shkollimit në Skivjar, kur unë vetë kom fillue, kanë qenë 1050 nxënës. Sot ka ardhë pyetje dhe me 200 nxënës për shkak të migrimit. Si pas arsimtarit i cili punoi 35 vite në shkollën e fshatit, vendi mbushet si dikur me njerëz vetëm kur gjatë verës dhe në fund vit kthehen në vendlindje mirëgjimtarët. Shpesh e përmendi atë, edhe kur bëjnë pyetje në nga kur folim telefon, thamë, tash është një qetësi e mjerume. Kur vin një mujtë, dy mujtë korrike, gushti, është një gjallëri, kur vin t'jashtë, për djemë të ri, mushën të lokale për të Skivjan. Ndërsa si të shkojnë, shifet një pasivitet, në përgjësi shifet. Fshati ka rrëth 5.000 banor, por fuqia punëtore e fshatit po vazhdon të ikë më të madhe. Arsyeja është perspektiva, për se cilin antar ta quaj. Për para në mund të marrë shembull ka qenë një familje, ka punu dy antar, edhe është maj familje për shkak se çdo familje atërë është mbarë për i bujqësis. Sot e zhvillimi bujqësis është i mangë, ta quaj, nivel vendi. Sot posponove një familje sa të vogël, është posponove 2-3 antar, e ki shumë problem në mbjetuën. Fshati Skivjan aktualisht e ka gjithë infrastrukturën e nevojshme si rrugët, sheshe të rregulluara e gjëra tjera, ku kontribut ka dhënë edhe diaspora, por kjo nuk ndikon që njerëzit të mos emigrojnë.